shqiptar, për cilin sot ka folur kryeministri i vendit Rama, i ka mbaruar dhe duket se qeveria shqiptare ka vendosur të dëgjojë zërin e qytetarëve, për të paktën një nga çështjet që ka qenë dikur dhe nuk e di nëse është ende, kjo do duhet ta testojmë, sensitive, siç është lejmi i cannabis sativës në vendin tonë, qoftë kjo edhe për arsye mjekësore. Si do të ndodh? Kur do të ndodh kjo? Nëse keni informacion. Nuk e di se kur do të ndodh. Kjo është një proces, kështu që pjesa e këshillimit ka qenë një nga proceset më të mira të mundshme, sepse i krijon mundësi të gjitha të çfarë ne dëgjojmë njëri tjetrit në ambientet ku zhvillojmë jetën tonë, mendime të ndryshme dhe po ashtu dhe kritika të ndryshme që pse nuk dëgjohemi dhe pse nuk na krijohet mundësia për të qenë pjesë e vendimarrjes. Qeveria shqiptare ka ndërmarrë këtë, jo vetëm, edhe institucionet të tjera, si kundërshtet dhe Parlamenti i Shqipërisë e ka ndërmarrë këtë nisëm për të kryuar hapësirat e duhura që zëri i qytetarëve, i grupeve të ndryshme të interesit të dëgjohet. Nëpërmjet këshillimit kombëtar janë disa pyetje që mendojnë që janë pyetje që kanë shqetësuar dhe kanë qenë në diskutime dhe në tryezat tona diskutimit për shumë kohë. I kemi dëgjuar, sot është momenti i parë i përgjigjes ose më saktë i analizës së përgjigjeve që kanë ardhur ndaj këtyre pyetjeve, do të vijojë, nuk është një proces që ka përfunduar. Procesi sapo ka nisur edhe me çështje tjera të interesit kombëtar dhe më pas të gjitha këto do të shikojnë se si mund të përkthehen në nisma ligjore për të adresuar, të themi, problematikat e ngritura nëpërmjet përgjigjeve të pyetjeve që janë drejtuar nga ana e qeverisë. Mendoj që për tek kanabisit, sepse është një temë që prek pak më shumë, por ka edhe tema të tjera që janë shumë të rëndësishme, unë besoj që nëse ja adresojmë ashtu siç duhet, do japim mundësinë pikërisht në një proces qytetarëve, që është ai procesi i pjesëmarrjes në vendimarrje. Jemi kritikuar rregullisht, jo si parti apo si qeveri socialiste, por përgjithsisht si vend, që do duhet të përmirësojmë procesin e pjesëmarrjes qytetarëve në vendimarrje. Kjo është një mënyrë për ta bërë këtë, është dhe në parlament e njëjta gjë, do duhet konsultohemi vazhdimisht për nisma të caktuara, po e bëjmë këtë dhe në fund do të përkthehen në nisma ligjore, që për nga efekti do të kenë efektin e pritur, sepse në fund janë pyetur paraprakisht para se të ndërmerra. Është krijuar në perceptimin publik është krijuar ideja se ju i dëgjoni njerëzit për disa çështje, po për disa të tjera nuk i dëgjoni. Rasti konkret ishte kanabisi që njerëzit janë dëgjuar, edhe pse jo mund të jenë pjesë e një vendimarrje të caktuar nëse nesër ajo kthehet në një ligj. Por nuk janë dëgjuar për ndryshimet e paketës fiskale që njerëzit kanë kërkuar, edhe përmes protestave. E kanë fjalën për naftën, e kanë fjalën për çmimet e produkteve bazë të shportës. Shumë shtete kanë qenë më fleksibël se ne në raport me këtë histori, sidomos me naftën. E para, do duhet të thënë që Kongresi pikrisht në pjesën e parë prandaj ka ato sesionet apo panelet e hapura, ku të gjithë janë dëftuar për të marrë pjesë, për të shprehur mendimin e tyre në mënyrë të caktuar për të ngritur shqetësimet aty ku është dhe tryeza e vendimarrjes. Kështu që është një mundësi shumë e mirë për të qenë në këto panele dhe në këto grup seksione të themi të pjesës së ose më saktë sesione të grupuara sipas temave të caktuar dhe mund të jenë të shprehin mendimet e tyre. Ndërkohë në anën tjetër, unë kam qenë relatore paketës fiskale, si antare komisioni apo zëvendës kryetare e Komisionit të Ekonomisë dhe Financave, dhe mund t'ua them me përgjegjësi të plot, dhe pashu dhe ju nëpërmjet mediave e keni pasqyruar që në Komisionin e Ekonomisë ka patur dëgjesa për shumë e shumë ditë me radhë nga grupet e ndryshme të interesit për mënyrën apo efektet që kishte paketa fiskale në bizneset caktuar. Ka patur reflektime në paket, ka patur ndryshime, jo të gjitha ato që u kërkuan, se s'mund të them këtë gjë, ka patur ndryshime, ndërkohë e përkthyer në pjesën e një, ose më saktë në një nga shqetësimet që ngritët gjatë pyetjes tuaj, nëse do duhet të kishim ndryshime në kuadër të krizës së induktuar nga agresioni rus në Ukrainë dhe çmimeve dhe rritjes së çmimeve. Po ju them edhe një element tjetër. Do duhet që të jemi shumë të kujdesshëm në atë çfarë informojmë, më shumë se sa disinformojmë. Në ç'kuptim? Në kuptimin që shpeshherë për arsye politike të njerëz palë të palës tjetës tentohet gjithmonë të disinformohet apo edhe të grupeve të ndryshme të interesit për të disinformuar në lidhje me atë çfarë është taksa e karburantit apo çfarë është dhe pjesa e çmimeve ose të themi TVSH-s mbi shportën dhe me radhë. Ne jemi një nga vendet që nga pjesa e të themi grupeve më vulnerabël, kemi paketën më të plotë të mbështetjes së tyre. Flasim qoftë për qytetarët në pjesën e subvencionimit të energjisë, nuk është një gjë e pakët. Sot në Shqipëri, përkundrejt asaj që ndodh në vendet e rajonit, çmimi i energjisë elektrike për konsumatorët familjarë dhe po ashtu për bizneset e vogla nuk është prekur, edhe pse çmimi i blerjes së energjisë elektrike është gati 10 fish më lart nga ajo çfarë është
çka qenë më përpara. Dhe nuk janë prekur. Po ashtu po flasim për pjesën e taksave të tjera ose themi mbështetjes së tjetër, kemi atë paketën që ne kemi patur të rezistencës sociale që ka të bëjë me totalin prej 3000 lekësh të reja për gjithë pensionistët dhe po ashtu ato familjet që janë në ndihmë ekonomike, gjithë personat që janë të trajtuar me pagesat për aftësinë kufizuar dhe me radhë janë njësër persona të cilët janë përfshirë. Dhe po ajo nuk ka ndodhur në vendet e tjera, mund vijojmë tutje me gjithë ata që kanë bërë për pjesën e biznesit të vogël se si është me taksa zero, dhe kjo nuk është si në rajon që nuk janë kështu, ne kemi me taksë zero biznesin e vogël sot që flasim, po ashtu kemi ulur taksat edhe mbi tatimin mbi të ardhurat për gjithë ato që janë pagat e ulta, dhe po ashtu zëruam fashën për pagat e larta për të ulur barrën fiskale, kështu që kjo është një paket e cila nëse do duhet të vijojmë të lehtësojmë të gjithë barrën fiskale, do të thotë që të ardhurat e shtetit nga do t'jen. Nëse ne vijojmë që të mbështesim shtresat nevoj, që është kryesoria, do duhet të mbajmë barrën fiskale për të tjerët. Që do të thotë, një person që përdor makinën nuk është një njerëz në ndihmë ekonomike, nuk është një njerëz shtres vulnerabël, pavarësisht se do duhet të jetë një çmim më i ulët. Ndaj është mbritur bordi dhe besoj që për këtë gjë, pavarësisht se është një masë jashtëzakonshme, nuk është një masë zakonshme që të ndërhyet në treg. Në ekonominë e tregut është tregu që i përcakton çmimet, ndërkohë, duke qenë se situata ishte jashtëzakonshme, u bën një ndërhyrje të tillë, po ashtu bordi transparencës dhe për çmimet, për të eliminuar abuzimet. Ndërkohë, për pjesën e taksa, prandaj tash duhet informuar më shumë sepse nganjëherë për interesa të caktuar disinformohet. Taksa e karburantit është një taksë e cila sot ajo taksë që kemi ne sot është përfshirë të gjitha taksat e tjera. Ndryshe nga ajo që ndodhet në vendet e tjera që kanë taksën për karburantin, taksën e ndikimit më pas apo të përdorimit të rrugës, taksën e karbonit e me radhë që taksat janë të ndryshme. Që do të thotë, nëse do të ulen të gjitha taksat, të ardhurat e shtetit, ku do të jenë? Ne kemi vendosur dhe kjo ka qenë edhe pjesë e programit qeverisës në mënyrë të veçantë që të ketë mbështetje sa më të madhe për ato që janë shtresat më vulnerabël dhe themi ato shtresa të cilat kanë më shumë nevojë dhe mbështetje për nga shteti. Në këtë aspekt vjojmë të kemi. Kurse për pjesën tjetër për paketa fiskale dhe mënyrë të veçantë besoj ju vetëm për pjesën e çmimit shpordës, sepse ndërhyret që janë bërë nëpërmjet paketës së rezistencës sociale, po e lehtësojnë efektet negative që ka. Besoj që tjetër që duhet parë dhe do duhet shikojmë se kundër po vijojmë edhe nëpërmjet paketës rezistencë sociale është mbështetja që duhet ketë prodhimi vendas apo bujqësia, si një sektor kyç i ekonomisë shqiptare. Që në këtë aspekt në të gjitha sesionet që do të ketë diskutime të fokusuar te bujqësia, te energjia, tek mbështetja sociale, do të kemi përsëri një moment ku do të dëgjojmë. Megjithatë këto masa që janë marrë deri tani nga qeveria shqiptare